Sa protesta ka zgjatur diku tek rreth 60 minuta, pavarësisht se orari zyrtar i saj ka qenë nga ora 19 deri në orën 21. Berisha tha se sot ishte radha të rinjve për të folur, ndaj ai nuk e mbajti një fjalë përpara të pranishmeve, por vetëm në fund përpara mediave, teksa nga ana tjetër ka deklaruar se hapat e mëtejshëm për të shprehur kundërshtinë për këtë vendim të qeverisë do të ndërmerren nga të rinj, duke deklaruar se edhe mund të pritet data 12 maj kur sipas tij Partia Demokratike të vijë në pushtet për të risjellë rrjetin social TikTok, por nga ana tjetër mund të ketë edhe protesta të tjera të cilat do të organizohen nga të rinjt. Kjo është panorama e asaj që mbeti pas protestës tek bulevardi Dëshmorët e Kombit përpara kryeministrisë, hapësira midis dy institucioneve, godinës së Këshillit të Ministrave dhe kryesisë së Kuvendit. Enkel Xhangolin në këtë moment në komunikim të drejt për drejt për një përmbledhje të gjithë asaj çfarë ndodhi sot. Enkel mbyllet kështu, Berisha besoi largohet drejt banesës kaq personte sa i takon kësaj proteste? Po, mund ta quajmë të mbyllur këtë protestë, e cila zgjati për rreth një orë para kryeministrisë, ashtu siç edhe ne e paralajmëruam më parë. Fjalën sot e kanë patur të rinjt në podiumin e improvizuar këtu para zyrës së kryeministrit Rama, të rinjt të cilët patën akuza në adresë të kreut të qeverisë ndaj qeverisë në tërësi për mbylljen e TikTok. Pasi me një vendim të qeverisë, TikTok do të mbyllet për 12 muaj. Për këtë të rinjt të cilët folën sot në protestë akuzuan kryeministrin Rama se në këtë mënyrë po censuron fjalën e lirë, duke përsëritur edhe njëra ato thirrje të Partisë Demokratike gjatë këtyre ditëve, pasi sipas tyre duke mbyllur TikTok lemonjan le të themi kritikët ndaj qeverisë, pasi zoti Berisha thotë se TikTok nuk është në kontrollin e kryeministrit e për këtë arsye po merret një vendim 2 muaj para zgjedhjeve për të shmangur çdo kritik apo çdo koment negativ ndaj qeverisë. Ashtu sikur sa i dëgjuam të rinj me radhë në këtë protestë, patën të njëjtin refren, pra akuza qeverisë dhe kërkesën e tyre për të mos e bllokuar platformën apo rrjetin social TikTok. Ndryshe nga herët e tjera ku zoti Berisha sa herë që ka qenë pjesëmarrës, por edhe kur nuk ka qenë fizikisht në protestë ka mbajtur fjalën e tij, siç mund përmend rastin kur ka qenë në arrest në shtëpi, si e ka gjetur mënyrën për të folur, por këtë herë ka zgjedhur që të mos flasë, të jetë prezent në protestë, por të mos ketë fjalën e tij, duke ia lënë vëmendjen totalisht të rinjve. Në përfundim të protestës, zoti Berisha pati një prononcim për media ku tha se protesta e ka arritur qëllimin që duhet të kishte, pra përcjelljen e mesazhit të revoltës së të rinjve kundër vendimit të qeverisë. Po ashtu zoti Berisha la të hapur për mundësinë e një tubimi tjetër të radhës, pasi tha se do të jenë të rinjt ata të cilët do të organizojnë një protestë tjetër nëse do ta shikojnë të arsyeshme, dhe ai vetë do të jetë përsëri pjesëmarrës në këtë protestë, pasi veten zoti Berisha e cilsoi si një pjesëmarrës të protestës dhe jo si një organizator, pavarësisht se ka qenë po zoti Berisha ai që pak ditë më parë e komunikoi mbajtjen e kësaj proteste nga selia blu gjatë një deklarate për media. E qartë, kush ishte i pranishëm nga struktura drejtuese të partisë për të bërë pak a shumë edhe një përmbledhje përveç zotit Berisha, Enkel? Po, në fakt ka qenë drejtues lartë të Partisë Demokratike, qoftë zoti Noka apo edhe drejtues të forumeve të tjera të Partisë Demokratike, të forumit rinor të Partisë Demokratike, por edhe deputet të pranishëm në këtë protestë, por gjithashtu ka marrë pjesë edhe të rinj të cilët janë në listën e hapur të kësaj proteste, të cilët kanë drejtuar deri diku le të themi këtë tubim të mbajtur para kryeministrisë. Por siç e theksuam, kjo ishte një protestë që Partia Demokratike u përpoq themi që vëmendjen të mos e merrnin qoftë zoti Berisha apo qoftë edhe eksponentë të tjerë të Partisë Demokratike, duke e konsideruar veten si një pjesëmarrës në këto protesta dhe jo si organizator apo dhe jo si le të themi personat që ëndër të kësaj proteste. Pikërisht për të mos marrë vëmendjen e kësaj proteste, zoti Berisha zgjodhi që të mos ketë një fjalë të tij të tij para proteste, por t'ia lërë të gjithë platformën të rinjve që kryesisht ishin të rinj që vinë nga forumi rinor i Partisë Demokratike, por edhe të rinj që cilët i bashkohen këtij tubimi që në fakt janë kundër vendimit të qeverisë për mbylljen e TikTok për një vit apo ndryshe 12 muaj. Ndërkohë flasim edhe pak për këto zhvillimet e ditëve të fundit që kanë të bëjnë edhe me listat e Enkel, sepse sonte në mesnat, pra data 15 mars është afati kur të gjithë partitë politike mund të bëjnë rregullimet e fundit sa u takon listave të kandidatëve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe pas këtij momenti më pas çdo gjë është zyrtare dhe nuk mund të ketë asnjë kalkulim. Me zotin Dashnur Sulej, i cili u largua nga partia ku kishte shkuar, tha sot se po kërkojnë me ngulm nga Partia Demokratike. Çfarë
dihet apo ende nuk ka një, po themi, një vendim që mund ta rikthejë atë sërish në gjirin e Partisë Demokratike duke mbetur jashtë saj për këtë zgjedhje? Besi, unë mund të them që zoti Sula sigurisht ka komunikime, po merri me rastin zoti Sula. Po, sigurisht, me qenë se ishte më i zëshmi, po. Në vëmendje të kësaj, zoti Sula ka komunikime me demokratët, cilët ende, le themi, ka një lloj deri diku një lloj negociate, por nuk mund ta quajmë një negociat të mirëfill, pasi dhe vetë zoti Sula nuk e konfirmon diçka të tillë, por ndërkohë duhet të thënë që nga ana tjetër zoti Sula, edhe pse disa ditë më parë pra kundërzuan listat për të kandidatëve për deputet, ishte në listën e koalicionit Nisma Shqipëria Bëhet, por duket se negociatat nuk kanë shkuar si duhet, për sa i përket anës teknike, mënyrës së pozicionimit në fletën e votimit, apo qoftë nëse do të ishte në listë të mbyllur apo në listë të hapur, dhe pse kur u dorëzuar fillimisht ka qenë në listë të hapur, por me sa duket zoti Sula ka dëshiruar që të jetë në listën e mbyllur, dhe me shumë gjasa kjo ka qenë, le të themi, edhe krisja e këtij bashkëpunimi, por nuk mund të them nëse zoti Sula deri në këto momente që ne flasim të ketë arritur një marrëveshje me qoftë me Partinë Demokratike apo me një tjetër forcë, por duhet të thënë që nga komunikimet që ne kemi patur, zoti Sula është i vendosur për të që në garën elektorale të 11 majit, por duke pasur dinamikën e kohëve të fundit, do duhet vetë zoti Sula që ta konfirmojë zyrtarisht për lëvizjen e radhës të tij. Mirë, Kel, faleminderit për informacionet që na përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë në mbulimin e kësaj proteste.